Tregu industrial në të cilin punojnë të paktën mbi 1200 ambulant është një sipërmarrje, në të cilën vitet e fundit shumë taksa apo detyrime u kanë rënduar pa të drejtë punonjësve. I këti mendimi është kreu I shoqatës tregu industrial I Durrësit Myslim Çoka, I cili nënvizon se për atë kategori ambulantësh që ka afruar mosha e pensionit janë shfaqur pengesa nga më të ndryshmet, si që janë detyrimet e prapambetura, të cilat duhet të amnistoheshin apo duhet të eliminoheshin nga sistemi. Nga drejtoria e tatin taksa në erdhi një përgjigje që kërkuam një shqetësim që ka tregu probleme pastrimit të gjobave që janë në sistem që nga viti 2007 tu në një kohë që tregtarët janë bërë me një për në të kohë një pjesë nuk e din fare dhe e kanë lënë dhe nuk kanë heqë emri nga sistemi dhe atje vazhdojnë dhe na u tha që me këtë kemë fort dhe me në telefon me sekretaren e zonjës Shehaj, që është drejtori që përgjigje me tani taksave, dhe na tha që unë do të dërgoj specialistë dhe do të kthej përgjigje për këtë problem. Ky problem ka vetëm 4-5 ditë para që është folur. Çfarë do thotë për tregtarët taksat që janë prej vitesh në fuqi këto gjoba? Po, për tregtarët do thotë sepse ka tregtarë që tani po dalin pension. Dhe në kohën që vjen plotësuar dokumentat, pa tërheqje, pa hedhë vjetërsinë e punës për këto sigurimi kanë paguar për këto vite, u kërkoi të paguajnë gjobat që janë më të mëdha nga do të thënë shuma që i takon për pensionin që ka paguar sigurimeve. Kështu që do të bëhet patjetër pastrimi I sistemit nga ky problem. Nga ky shqetësim që është ky është jo vetëm për ne këtu, por është për gabin, për gjithë tregtarët që kanë që nga 2007 sistemi ishte ngarkuar me këtë problem. Ju I cilësoni si të parësvjetuara këtë gjoba? Po, nuk është problemi se ne I cilësoni të parësvjetuara, po këto gjoba janë vënë në sistem, dhe sistemi ka ngarkuar, kur deri në vitin 2010, ligji ka qenë që për të nxjerrë një numër nipli, duhet të hapje, do merë vendim gjykate, do bëjë kërkesë, këto janë bërë lista, e shfutë totalisht në sistem, dhe kur tregtarët ne jemi ambulant, punon 6 muaj në vit ikën, për 6 muaj e tjerë, s'ka punuar I futeshin me gjobë, që ky problem për shembull është është ngarkuar nga vetë sistemi në mënyrë të progresive. Dhe pra listat nuk kanë qenë të përditësuara. Listat nuk kanë qenë të përditësuara se nuk është bërë pastrimi vit për vit I këtij problemi. Kjo kërkon tani që me nga bashkiana është thënë që me Këshillin Bashkiak të ri do të merret patjetër një vendim që ti propozohet edhe do të zyrës së rendave të tim taksa që për të ndërhyrë në sistem për të pastruar sistemin nga taksat që kanë tregtarët. Kryetari I shoqatës së këtij tregu ka nënvizuar se viti 2015 ka nisur me aplikimin e një takse për tatimin e thjeshtuar në masën 25.000 lekë të reja, e cila, duke u mbledhur me detyrimin e sigurimeve shoqërore dhe shpenzimet e tjera, e bën të vështirë mbarvajtjen e punës këtu.